Odonin e sotëm e zhvendosim në një ambient shumë familjar për mua dhe për gjithë dëshëmirësit e artit e në veçantit pikturës në ambientet e Galerisë Fab, ku është qelur ekspozita e fundit e piktorit dhe artistit të mirënjohur Gazment Legës. Është kënaqësi e veçantë që të ndodhemi në këto ambiente ku marrin frymë të qenies, marrin frymë të individit, marrin frymë të një kohë të trazuar që po jetojmë sot, marrim frymë nga lufta në Kosovë e nga lufta në Izrael. Për të folur më shumë rreth ekspozitës, kam kënaqësinë si çdo vjesh tashmë të kem kremer profesor Gazment Lekën. Profesor, kënaqësi e jashtëzakonshme që ndodhemi në ambientet e Galerisë Fab për ekspozitën tuaj të fundit Abel, një ekspozit që i kushtohet, ashtu si kurse dhe ciklet tuaja, po them, piktorike të mëhershme, qenjes, individit, ama të parë në një rafsh tjetër, ndryshe nga sa jemi mësuar. Gjithmonë në risi në ciklet tuaja piktorike e këtë herë, individin e qenjen njërzore e shojmë në kapërcyel të një shkatrimi, të një kohë të trazuar, ashtu sikur se është kjo e sotmja në cilën po jetojmë, në kohën e luftës. Si ka ardhur kjo ekspozit edhe është bërë tradit tashmë që prej vitesh ju qeni në Galerinë Fab ekspozita me, po them, mesajet forta, por edhe me imazhe që ngelen thellë në qenje e në vedije. Së pari të falenderoj që keni ardhur bashkë me grupin e gjirimit. E the bukur në fillim që kjo është një ambient familjar për juve, sepse si juve dhe 2-3 gazetarë të tjerë të cilët ndërtojnë kronika të gjata për artistët që vinë këtu, vërtet jemi bërë si njerëz të familjes, e njohim njëri tjetrin, njohim huqjet e njëri tjetrit, njohim krimtarinë e njëri tjetrit, e vlerësojmë njëri tjetrin, domethënë është një gjë reciproke, ashtu siç ndodh në një familje, kupton, ku zë vend të simpatia dhe dashurie për tjetrin. Dhe si gjithmonë e pres me kënaqësi, domethënë këtë ardhje, nga që është edhe një emision i plotë, është ku ti ke mundësi të shprehesh, çik më gjatë, domethënë nuk është një një vrap 100, që po është një maraton, kupton? Kështu që besoj se do të shkojë mirë kjo. Më bëri pyetje domos se si të filloj kjo ekspozitë, le të themi. Është për herë të parë në mënyrë shumë të fortë ku bashkohen dy lloj gazmendash. Domos një gazmend piktor dhe një gazmend qytetar. Një gazmend piktor i cili do të tenton të shkojë të ruajë të gjuhën e tij, të ruajë gramatikën, domthonë sintaksën dhe morfologjinë që domthonë ka pasuruar nga vit në vit derisa ka deri më sot,
dhe një stres tjetër, do një paralele tjetër, e cila është edhe sensibiliteti, do në qytetar, një lloj sinkronizimi që ka shpirti im me problematikën e shqiptarisë, le të themi, nuk po flas as për Kosovën as për Shqipërinë, po për shqiptarinë, për problemet të cilët janë, do në thelbësore në ADN-n ton. Pa u kufizuar në toje në një farë forma. Dhe unë u përpoqja këto dy paralele ti bashkoja diku, edhe pse nuk bashkohen paralelet, unë u përpoqja që ti bashkoja dhe jam i kënaqur me këtë çfarë me çka kam mbritur. Ju e thatë, do të thonë që ka marrë vit për vit, është e vërtetë, kjo është një statistikë që vjen vit për vit, por kur ti thua që imazhet tua na kanë lënë breza, i mbajnë me veten tonë etj etj, kjo është pse detyra ime, le të themi, thonë se detyrë, do të thonë që unë të prek shpirtin e tjetrit, se si ta sensibilizoj tjetrin, pastaj nëse në për të ka ndonjë problem i cili do të thonë vërtet është akut, them që kjo është një ekspozitë që e ka këtë lloj veçantie. Këtë ditë mua më shkujtuar një ngjarje që është mirë që edhe publiku shqiptar ta di. Ka të bëjë me periudhën e luftës, kur u pushtuat Parisi në periudhën e luftës botërore, një grup oficerë gjerman shkojnë në studin e Picassos që të shikonin pikturat. Se Picasso nuk shkoi në luftë, si shkojnë gjithë shokëve tij, le të themi. Por ndeti në Paris. Dhe duke parë pikturat, njëra pas tjetër, duke biseduar me të, sigurisht oficer gjerman të kulturuar, nuk diskutohet, edhe pa një pikturë të Gernikës. Gernikën që ka bërë Picasso në 37-ën për kujtim të bombardimit të tmerrshëm që kishte bërë aviacioni gjerman, që kishte rrafshuar komplet qytetin, jo vetëm gjerman dhe italian, por gjerman dhe ishin kryesorët që kishin rrafshuar qytetin, që kishin vrarë me mira civil, domthon që ishte një masakër e tmerrshme. Dhe i than Picassos, e ngritën atë fotografin, i than, juve keni bërë këtë? Jo, tha, e keni bërë ju. Tan, përgjigje më e bukur, valla, s'ka dëgjuar ndonjëherë. Do më ku ti do më si artist. Do më përveç se ti bën një punë, bën një krevepër, e kupton, po ti edhe janë angazhuar për të thënë, e kupton, për të bërtitur edhe ti bashkë me popullin tënd, sepse ajo është i takon periudhës baske të Spanjës. Mi po ku shef që sot Gernika, ky qytet, është i lulëzuar, është një qytet i cili quhet gati qyteti paqes, që shkoi shumë turist, e kupton? Ka hyrë atë jetën e vet, askush nuk kujtoi, le të themi. Mua më shkon mendi kjo Gernika jon, kjo Kosova atje sipër. Që akoma Shqipëria e përmes siç e quanë. Ashtu bravo, akoma e ka të komshiun me Hanxharin ngrehur dhe që mund të godasi kur ti do qefi, e kupton? Dhe mua kjo gjë më tronditi dhe doja të bëja një ekspozitë në memorje të këtyre që janë zhdukur, që janë vrarë, që kanë humbur, por edhe për të rigjalluar edhe një herë, e kupton, kujtesën e njerëzve se kam përshtypjen që njerëzit kanë ruar. Dhe është e vërtetë ajo që that, kur historia nuk tregohet apo nuk thuhet, atëherë ajo harrohet dhe është destinuar të përsëritet. E profesor, unë e përmenda pak më parë, e thash që ndjeshmëritë tuaja vijnë kaq të bukura, të shpalosura mrekullisht në Telajo, që nga ciklet e tjera piktorike, Noe, apo Kaloj një grua, apo dhe yje të rinë e vështrojnë, figura njerëzore ravizohet për mes, po them, të mirës dhe të keqet, se ju i keni shumë qef këto kontrastet në pikturet tuaja. E me gjitha të, ndjeshmëria e parës, apo hyra në Galerin Fab, ka qenë ajo e një dhimbje të thellë për ata që janë shuar, për ata që sot, i shohim thjesht si numra dhe vrasit akoma nuk janë identifikuar. Ju thatë pak më herët, profesor, që një nga ngacmimet kryesore ka qenë ajo e luftës që po zhvillohet të shqiptarët e Kosovës, të ata që janë ashtu si ne e që urre zemra, ashtu si kurse ne, po a mos është ky cikël piktorik më shumë se kaq, a mos përmban ky konfliktin e brendshëm të njeriut në raport me veten, pastaj edhe me tjetrin, për të marrë një sferë edhe më të madhe për të parë në rrafshin botëror me këto konfliktet edhe luftrat që po e shohim që po pushtojnë botën. Kjo që the është shumë e vërtet. Do të thonë, po ta marrësh në mënyrë banale, unë bëra mbetjet e luftës.
nuk ka të bëjë me mbetjet e luftës që ndodhi në Kosovë, por ka të bëjë edhe me mbetjen, domosë si koncept, domosë çfarë sjell lufta, cilët janë pasojat e luftës. Pavarësisht që unë në disa piktura identifikova me ndonjë sinjal për treguar që shikova se vëmendja kryesore, kryefjala është raporti i serbëve me popullin shqiptar të Kosovës. Ashtu. Kjo është e vërtetë, unë pranoj edhe kur edhe emrin Nobel, sepse është një titull që i përgjithshëm ku përfshin, e kupton, domo njeriu që vret njeriu, vllai që vret vllain etj. Kjo filloi shumë thjesht. Unë nga një pikpamje sipër, unë po ndërtoja do nga ekspozita që kreva, ekspozita dhe jetën në vështrojnë, me ato lypsat e Tiranës që ishin të rova, unë mendova të bëja një ekspozitë për sakrificën. Më pëlqente shumë të ndërtoja një gjë, ta çoj deri në fund, ato motive që mua her pas herë më kanë dalë krimtarin time. Me po nuk po gjeja vend, akoma nuk kisha, do më nuk ishte si më thënë kostumi, nuk më rinte mirë, do më në shpirti tim, e këto në dikur bëje në një qarë, prishe një tegel, e këto. Me po më qëllon që një simpatizante e pikturësime, një zonë, Jusha Rëdina Jasini, vjen në studion tim, e më thotë duhet shof pikturët në studio, edhe unë, si gjithmonë, kur më duan të vinë studio, pa tjetër që unë i presë, mirë presë. Edhe jam tërgoj që kishe parë ekspozitët e mija dhe në paske shqenë nga grupi i avokatëve të atyre 4 djemve të UÇK-s që janë në Kosovë, në më falë, në Hagë. Ashtë mbronë Selimin, zotin Selimi. E tha, unë jam në Londër, kam bërë Oxfordin, jam avokate, dhe unë bërë kërë, si dhe shpo mi më tërgojnë që si janë në njërë nga shëndeti, se unë nuk e di farë që kam bërë, dhe nuk mi intereson nga pjesë. Unë dihë, kanë bërë marë pjesa në betejit të mërshma. Edhe ka filloj të më tërgonte. Mi po, ndërko që e më tërgonte, mua më dilte për para figura Vučić. E thaj, po mi mos si ka mundësi që këj që është kriminel, këj që është, si me thënë, shëmbëtori i Miloševićit, i cili ka qenë shefi propagandës, nuk e di si qërë ka qenë, do në si që ka qenë dhe Arkani, do një ka gjitha figurat e të mërshme. Do në si mund të mbretëroj kyje, edhe të apërgdheli kokën në qithë Europa, dhe të fillojnë dhe të dënonë se nuk është drejtë, nuk është proporcionale. Kyj njeri, i cili nuk ka kërkuar akoma të falur një si shtetë për atë që i bënë vëndit tonë, në kutanë s'ka kërkuar të falur, pa mërësisht thellësisht apo si në mënyrë si fajzore, po asë të qojnë fare në përmënd. Dhe mas kësaj vjetë ajo që ata nuk të njohin fare, që mund të sulmojnë ku t'i do shefi atyre, e kutanë si ata fëmijët të rukat që te ka njës, e kutanë që mund të bëjnë zulume, si më thëmë. Dhe ajo më fliste, mua më dilë të ky. E dhe, kylloj kontrasti, mua më shpërthe në kokë, e mëjë mëndat shatë, u tensionohë e shumë, i thashë, Rudina lëre këtë mua vetë, ashtë i dilë për jashtë, thashë, se unë e gjithë që të bëjë. Dhe unë që atë ditë kam filluar, mora të lajën e bëhardhë, edhe fillova pikturën e parë. E u tonë që kam bërë këtu, të në mesë, të vasë. Dhe pasaj e filloj dhe nga dalë, unë filloj të mblidhe materialet, të shikoja fotot, të shikoja filma, pa i shikoja kështu. E u tonë me pak të hapur, sepse nuk e përbëlloj e do të vetë. Sepse të rishë të ashtë me muaj të tërë, të mërsh me këto viktina, nuk është kolaj. Se unë i kisha me të dëjuar, kur ndodhi lufta, etjera. Po kur ti i shef, vazhdimi i fotografit, shef bisedat, më solli Elsa Demo dhe një libër të një zonjë Sevdije Ahmetaj, që ka bëjë një libër ajo, unë e lezova diagonalisht, sepse nuk e përbëllaj e dotë. Sa tu kishte fakte, kishte gjëra të mërshme, e kupton? Dhe më thash, po mi më, si do t'i hapu në popull t'i tim një gjë të mërshme, që ose përdoj do t'vetë. Mi, por thash, këte, të është për tonë piktura. Do në fotografia do bënë është tamam dëshmitan një me një. Dhe sa piktura fillon dhe ka do përgëdhelit e veta që ta bën të afrushme, që ti edhe një krim, e kupton, mund të shofësht edhe në kinema, mund të shofësht në fotografi, mund të shofësht edhe... Do më mundet që piktura të bëjë këtë gjë. Dhe pësaj filloj, hyrën në të procesin e përdiqën punës dhe vazhdoj punë. Kjo ishte. Profesor, nisëm nga një konflikt biblik, si që është aji i dy vlezërve, Kainit dhe Abelit, për cjell një, po them, një konflikt edhe më të madhë, si që është Abeli, këtë cikl piktorik e juaj. A mos ndoshta dhimbja apo ndjesia që bërtet në zemrën tuaj ka qenë më fuqishme se ju dhe donte të ishte më e përme që të shpalosej në këtë cikl piktorik? A ishte kjo një nevojë juaj e brendshme
për në një farë mënyrë për të vënë drejtësi edhe mbi ata njerëz që sot janë të pa identifikuar, mbi ata njerëz që çdo ditë humbasin, vriten apo priten nga të tjerë, e sidomos për ata njerëz që mbi të gjitha kanë brenda një zemër që rre fort edhe ku thuhet që njerëzimi ose bota, njerëzit në marrëdhëniet njerëzore duhet ta duan tjetrin. Kjo fjela duhet nga tronë shumë, të vërtet duhet, nuk diskutohet. Të gjithë ngrejnë fanfarat që njeri ju duhet adoj njeri unë, që s'duhet a gërzili njeri unë, nuk duhet duhet vetëm komëshi unë, armikun duhet a duhet si vetën tënde. E shumë parullë atyre që janë të mrekullueshme për të bërë një stabilitet në shoqëri. Shoqëria njerëzore nuk di ta bëj këtë gjë. Sa më shumë, unë jam 70 vjeç tash, sa më shumë shoh, aq më shumë bindem që e keqja gati mbretëron në botë, në zemrën e njeriut, mbretëron. Nuk po them se nuk ka të mirë, nuk diskutohet, se ndryshe bota kishte edhe përpjet. Po ti të ndërtosh tash si një, më fal se po dalim jashtë pikturës e fillimit, po flasim për gazin, si perceptojnë gjërat. Se ti të ndërtosh një kombe të bashkuara, të ndërtosh një këshill sigurimi, e të plasin luftra si këpurda pas shiut në të gjithë globin, që mbrojti për i bëndi botës? Mos duhet parë në qikë në esenë, sepse për ndodhin gjithë të gjëra, se kjo nuk është një gjë ka që thjeshtë për një plëm tokë. Ndofta mund tjetë edhe një gjë e cila ka zënë shumë rëjnë adënën e njërzimet. Të kulturuar ishë dhe Gjermanët, për një copë tokë e filluan luftën. Njerëz që i binin pianos, njerëz që kishin dëgju Beethoven, njerëz që kishin lexuar Nietzschen, njerëz që nuk e di, Schillerin, Goethen, njerëz të fare të kulturuar. Domthonë, edhe e shkolla nuk i paskesh bërë punë njerëzit. E kupton? Dashka një gjë tjetër e cila është vënë tek zemra e njerëzit. Është shumë e trishtueshme, sepse kudo që ti hedh syt, ti shikon një dhunë. Sidomos neve këtu në Shqipëri, me të thënë drejtën, është një lloj një tensioni që qarkullon në ajër, nuk them se është njerëzit jetojnë keq në atë kuptim, e kupton? Pamërsisht që ka dhe varfëri, por tensioni më bën shumë përshtypje. Do bën që ti në moment mund të jesh shumë mirë në një kafene dhe për një gjë të voskël të ngrihej një furtunë e madhe, e kupton? Edhe qoftë edhe nga një që ti e ke pas mik, qoftë nga një që ti e ke pas komshi. Kjo gjë mua më ka tronditur shumë, edhe thash, shiko, do të me gjithë një titull që ti përfshi të tërë këto. Të gjithë ekspozitën, gati, e kam bërë me një titull tjetër. Tërkos më tingëllon të në kokë, o atë, mos i falë këta se këta dinë shumë e çfarë bëjnë. E cila është e kundër të asaj që ka thënë Krishti, që o atë fali se këta nuk dinë çfarë bëjnë. Jo, thëmë unë, këta mos i falë se këta e dinë shumë mirë që bëjnë. Këta e përsërit me vedia absolute. E kuptat? Dhe tërkos unë këtë kisha titull. Edhe më përqende shumë si titull, sepse më karikonde, më mbante. Pastaj rrugës që filloj të transformoj dhe doli në si përfaqe Abeli, sigurisht më kujtu ajo, dhe themi në thonjë za ditët e para të tokës, kur në tokë ishin 4 veta Eva dhe Adami, a Kaini dhe Abeli, e kupton, dhe që jo sepse për herë të parë në tokë hyri vdekja, se vdekja po hynte, se këta këshin dalë nga kopshi parajsës, nuk do të akzonin do të përjetësin, dhe themi, ose jetë gjatësin e madhe, por të dole nga kopshi parajsë, nga jo mregullia e dashurisë, dhe themi. Hyri krimi, a i doftisë të mas 300 vjetës, 400 vjetës, si që kanë ata patriarkët e mëdhej që kanë vite, që jetë deri në 990 vjetës, që kanë jetuar në aja, kush kësherë e Adamit e atyra. Ja preu rrugën i vlaj, dhe që atë ditë në tokë, toka përërë parë pa gjakë. E këto dhe kështë që e më e të mërshme. Ky i dha, le themi, atit, ose Elohimit, Perëndis, që si duash, i fali, si me thënë, qëngjin e partë të kopes, i dha edhe, si me thënë, dhjamin që riktu, ati që ishë romakët omendum, se i përqenë shumë atyre Perëndive, i përqenë dhe dikur që ta dijinin dhe merë një nërën e tymit, erë. Këtë tjetër i fali prodhime bujësore, këtë nuk tha që këto zbëjnë këtë prodhime bujësore, pa e përqenë këtë më shumë. Ati linë gjërëzia, rëgëton me një herë, se ta kështë prej ashtuar, hajde dhe dhe mund të justifikohet, po i linë gjelozia, edhe mor një gurë, edhe vrau lajnë e vetë. Ta
Tani se qatë gjeluzie ndosë mi disë kësa njarje konkrete. Do no, qatë gjeluzie këto, ka dhe faktor historik, ka shumë faktor, të cilët neve nuk pomarim për sipër që t'i analizojmë. Por, që në vitin 2000, ti të bësh një masakrë të të mashma, ti nuk e se povret një njeri. E kupton se e i deur në rrugë, e kupton dhe përqëllon me thikë. Që ti të marrësh falangat të tëra që i kanë pas komshi këta, e kupton. E ta deportosh 1 milion e sa shqiptarët i sidhen Shqipëri që mund të shkatorë në komplet gjithë sistemin e Shqipërisë. E kupton, që të vrasësh, që të vijë ai që në mëngjes, të vijë të të përdojnë nënën, gruan, vllajin, babën, motrën, vajzën, çunin, të të bëjt copë, të të marrë një fëmijën e vogël, të ta hedhin një kazan të ujë të nxehtë, e tjera, tjera. Është e pafalshme kjo. E kupton. Edhe unë nuk kam nevojë se të bëj diplomaci me veten tim, të je komshi i keq. Dakord? Edhe për këtë duhesh ndëshkuar. Dhe gjithë ky komuniteti evropian duhet ta ndëshkojë këtë. E kupton? Unë nuk po them që të humbi raportet, sepse ata për atë punë janë që të krijojnë raportet, që njerëzit të ekzistojnë, por unë ku dëgjoj në një analist që dalin edhe e flasin që duhet ta falin Kosovarët, të falë unë, pa më thënë ti mua, më falë, po pse do të falë unë? Ti më ke zhduar, ti ke përdhuruar vajzat e mia. E diti që mbarkun e tyre mund të ketë farën e sërve, atyre vajzave, e diti se qartë meri është që ato kanë farën e njëri, jo të armiku thjeshtë, po të një krimineli, të njëri u të poshtër, që e ka njohë të ka bërë shkollë me të, mund të ke qenë supermarket me të, që kanë parë filma me të, dhe të nesmen, a ishë bërë përbindësh, është bërë gërësirë, edhe ti si një qenj i puti, po prej të hanxarë që e ka ngritur kë. E këto për të goditur një qenj, ka i të vogël, me një hanxarë dhe duke o hedhër për pjetë. Pra ndaj dhe undërtova këtë thelbin e eksplositës, që s'ka të bëj thjesht me Kosovën. Kjo ka të bëj edhe me Kurban Bajramin, kjo ka të bëj edhe me Pashkët, e këto, ku theret a i qëngji, e këto, i sakrificës. Kjo mua më bëri. Profesor, nga një dhomë në një dhomë, këtu në galerinë FAB, përveç ndjesisë një dhimbje dhe një tronditje të thellë që ndjeje kur shikoj pikturat tuaja, një detaj shumë rëndësishëm më ka bërë shumë përshtypje. Ashtu si kurse në luftë, këtu të gjitha punimet tuaja kanë nga një numër, nuk kanë emër, nuk janë të emërtuara. Sigurisht që kjo është një detaj që unë kam parë dhe në për foto, po dikush mund ta bënte pa i vendosur numrat. Mund bëri përshtypje. Edhe më duket të kujtohet kur bëra ekspozitën dhe ju e trinë në vështrojnë, që bëra ato lypse dhe i vura një aureol si për në kohë, do më një shenjë të rova. Për të shenjë të rova. Edhe me emra. Kjo numri këtu losë po të një të rol. Por është shumë, është e kundër të asaj që bëra herë në parë. Sepse këtu është dhuar emri. Emri është shumë i rëndësishëm për njeri unë, pavarësisht që ne sot nuk është se japim në një vëmendje shumë të madhe emrave. Dhe ti kur dëgjon për shembull ka emra, më falë, ose emri është emër, ka dhe emra qesharak, që vinë me bashkime emra e tjera të tjera. Dikur emri s'ka qenë kështu. Ti përfituroj që ti është ta kesh emrin bujar, edhe ti nuk e bujar fare, po je një njeri cingun, një njeri i keq, e kupton? Ose që ti të quhesh bukurie, dhe si e bukur po je shumtut, për çfarë se çfarë përplasje mund ndodhi? Dikur emra nuk e vendosësh kështu. Jo këtu ke ne, në fiset primitive, e kupton që ja din fuqinë e emrit. Kështu ja din dhe fuqinë numrit. Edhe numri është shumë i fuqishëm, po kur se vendson emrin, kjo bëhet si më thon humb personaliteti. Sepse numrin e mbajnë të burgosurit, e mbajnë ata që ka qenë në kampet e përqendrimit, e mbajnë ata të cilët, si me thënë, edhe në ushtri, nga njerë që të lezon me numër e i, e kupton? Do, ati ku ti e turm, ati ku ti si asgjë, ati ku ti nuk e personalitet, nuk e personalitetin tatë, ti i askushi, ashtu. Këta, vërtet janë askushin në atë kuptim. Është momenti i parë kur ta gjenden, kur futen në përthas, e kupton se unë këtë moment doja të ekspozoja dhe duke mos ditur emrat, se kush janë këta personazhe, ti je detyruar të vësh një emër. Atë që bëjnë edhe policët kur ndodhet një krim në rrugë, ai do vë numrin se ai nuk e di. Ai mund mos ketë as kartë identiteti, ai do vë një numër. E kupton, gëzhoja numri 3, pistoleta numri 5, nuk e di, gjaku numri 6, etj. Etj. Domthon, ecin në bazë numrave, në bazë të orientimit të numrit. Dhe numri bën shumë i fuqishëm. Pse më ngeli mendja?
Më ngeli mendja se ngjëherë të vjen në siç vjen gjithmonë në kujtesë edhe ato çfarë unë jam formuar, detërsia, piktura. Profesor, më lejoni një ndërhyrje këtu, më duket sikur ka gjurmë nga Victor Hugo, nga të mirët edhe nga Dostojevski, që janë nga autorët më të dashur për ju. Bravo, se ti e di këtë gjë dhe atje ka një moment shumë të bukur kur Jean Valjean i shkon në gjyq, sepse kishi kapur dikë. Doon për ta ekzekutuar, për ta futur në burg të përjetshëm, edhe dolën dëshmitar dhe tre shokët e tij të burgut thanë që po ky është. Po thoni për atë tjetrin, atë Jean Valjean me atë ndëgjenjen, sepse kishte marrë ndëgjenjen e madhe nga Myrieli, nga abati, ngriti llorën, edhe i tha, e njifti këtë numër juve? Ky, po, thënë ata, ky është numëri im. Atëherë thënë ata, ti ke nga Jean Valjean. Domo nuk gabuan nga portreti, nuk gabuan nga emri, po nuk gabuan nga numri. E njohën nga numri. E njohën nga numri. Domo, kjo gjë mua më trishtoi, sepse edhe i pikturoj dhe thaj, po mi më qa po i bëjon si asortiment në një supermarket, do më që kjo është qimë këtu, kjo është qimë këtu, kjo ka këtë emër, të ka kjo nëmëri, ka një listë qmime, si me thënë. Por, duam së duam, kështu e ka të ndisë në qënë njërzora ata. E, profesor, me gjithë këtë e rësirë, të kësaj pikture, po e quaj ka akoma feksje të dritës, ashtu si kur se keni bërë edhe në ciklet e tjera piktorika. Një ekspozit që unë e thash me herë të trondit, ama që të lë dritaren, hapur paksa për të parë edhe një feksje dielli, një feksje drite. Gjithmonë, në ekspozitat tuaja, kjo drita vezulluese shëndron. Kjo është e vërtet që kjo është një gjë e cila vjen nga errësira, që vjen nga nën toka. Edhe nga nën toka e shpirtit njerëzor. Por, unë e bëra me dashuri. Nuk e bëra si një njeri statistikor që mban statistikat. Unë e bëra me i dashuri shumë madhe. I fshiva po thuaj se portretet, po thuaj se nuk le ashtë gjurë me portretet, i bëra si një jetë të përgjithshme, si një qënë njerëzore. Nuk e identifikojmë do. Nuk e identifikova. Nëse ka një personaj që njojmë, apo... Nuk se unë ishtë thjesht nga kjo, po mua nuk më intereson të, si me thënë, personajë që e kishtë pësuar këtë gjë. Mua më intereson dhe dhe bonë që krimineli kishtë lënë diku në një cep, në një rrugic, apo në një pyllë, apo në shumë, kishtë në viktimin e ti. Dhe kjo më bëri që unë ta punoj me dashuri shumë madhe. Por, mos haro, unë e kam vojtur shumë, dhe bonë që të punosh me muaj të tërë, me këta ekspozitë, që ti gjdo më gjesë. E këton ku njerëzit u isin lullet, e tjera tjera, erën e parfumit të dashurës tyre, unë shkoja me rëshem e këta në studio, nuk ishte kolaj. Dhe një ditë kër shkohën për Gradecja, të rëgohet Tasos, miku tim. E thashtë të Tasos, ti s'ke përtat në eksplosit, atë ditë, se jenë për Gradec, unë po të rëgohet sa imazhe, edhe ja të rëgohet, i pa, i pa, i pa, ta. Po si të kam bajtu më ideja më rderzi, i thashtë më bajtu, i thashtë më Tasos, e dora. Unë e bëra. Ndofta mund tjetë më te përse gjithuhet, e këta, po unë e kisha dhe për detyrë të bëja. Sepse, po të shofësht edhe pikturën kosovare sot, kam folë shumë fotografi e tjera të tjera, nuk është kushtuar në një kësaj tema. Êshtë edhe kjo, profesor, në një farë forme dhe, po them, ajo dëshira e jashtëzakonshme shqiptarëve të Kosovës për të rrokur lirinë e pa gjetur deri më sot? Patjetër, sepse kështu ka ndodhur, dhe ku ndodhi lufta botërore dhe mbaroi lufta botërore, njerëzit u gëzonin, puthi njëri tjetrin në rrugë pa njoftur, dhe filma që shfaqeshin ishin filma dashurie, ishin filma lule, ishin filma plazhe, sepse donin të bënin një lavazh të madh, sepse kishin parë tmerr, 5-6 vjet ishte tmerr i madh, e kupton? Ato që pandën kampet e përqendrimit. Kështu që unë mendoj që edhe piktorët kosovar janë shumë afër kësaj ngjarje. Sepse ata kanë pa tjetër njërës të humbër. Unë kam takuar vetë kërë ka qenë këtu. Kam takuar Asim Lohjen, që ka qenë i skulptor, që ja kishin bërë shkru skulpturat, e kishin lënë pa krimtëri, bile s'kam shkruetur një ese për të kreve për e pa njërë. Dhe, unë e kuptoj që ja ka shumë vërstia, dhe ata duhet lërgojnë pak, do pak distancë që ti t'i kthesh. Thash unë, e bëjum këtë gjë për ta. Do më hyun dorë zënës që do bëj këtë gjë, sepse do unë si ata jam. Por, e kam pa luftu mrapa gjamit, mrapa gjamin të televizorit, nuk kam qenë atje. E oton se do isha terrorizuar edhe unë. Kështu që unë e kisha për detyrë të bëjë këtë gjë. E
E kupton? Dhe nga një herë të vetë, s'po mirë, më kam punuar një vit. Thashun, ashtu si që vinë shofin edhe varin e Skënderbeut, Museun e Krujt, e tira, tira. Ata duhet marri makina dhe të vinë shofin dhe atë që bëri Gazmendega për ta. E profesor, ju preket pak më herët gjithë punën, gjithë tensionin që keni ndjerë. Unë po ju rikujtoj që tensionin tuaj e kam ndjerë dhe unë kur keni mbyllur të fundit të Lajo fikture në studion tuaj. Ka qenë dita kur bashkëbiseduam për humbjen e miku tuaj të shtrenjtë Arben Bajës dhe më thatë që Egla ka mbajtur mbi supe. Dhe çka që ishte për te meje, një ngjarje të fortë që ju tronditi. Në një prej dhomave të galerisë FAB, në një prej dhomave jo në këtë qendrore ku ne ndodhemi, duket sikur nga janë këto trupa, këto mbetje të pas luftës po i quaj me dhimbje të thellë, i përngjajnë pak a shumë një mozaiku. Një mozaiku që sa më shumë të agërmosh, aq më shumë gjenë në të. Êshtë konceptuar e tilë, profesor, apo ka ardhur kretë natyrshme? Jo, e tilë është konceptuar, sepse aty janë tre piktura, të cilat, le themi, të kujtojmë pak ato gjetit e Pompejit, do më që ti gjenë njerëzit e fosilizuar nga vulkani që plasin Pompeji. Këtu janë të fosilizuar nga koha vetë, e këtu janë të cilat, kriminelli kam qefur në tokë, kupton, ka zhdukur gjurmën, ka zhdukur domon krimin e vet. Siç bëj gjithë, që morin pistoletën dhe hedhin lum, që mos ta gjesh ti, e kupton? Dhe unë në gjithë ngjarje kur jam gjetur trupat, kam gjetur atë momentin e procesin të gjeturit. Ashtu si arkeologët kërkojnë dhe gjenë një qytetërim diku të mbytur, të zhytur, të humbur, edhe unë të doja të bëja. Kjo qytetërim i vdekjes. Domon, unë doja të bëja një arkeologji vdekje. E kupton, ku ka pas personazhe, njerëz që janë gjallë, po sot ata po thonë se kanë humbur fare identitetin, janë shpërfituruar, e kupton? Dhe ishin pikturat e fundit, domthonë që bëra, i bëra me shumë dëshirë dhe ndoshta unë mendoj që janë nga pikturat më të mira të ekspozitës që kam bërë, mendoj unë. E kupton, sepse pasi kishte kaluar muaj të tërë, ai sensibiliteti im ishte bërë shumë i holl, ishte bërë shumë delikat, domthonë gati-gati ai fjalori për këtë do më kishe zënë vënd, kështu që unë i ndërtova ato me një, dhe temi në thonjë se me i kolla e lëk shumë matë, e këton, dhe me i trishtim shumë matë, me thonë drejten, e këton. Sepse edhe këtu ka ndodhur, që mas periudës, mas 90-s, njërëzit zbuluan edhe për gjithë babanë, nënën, që i kishin pushkatuar, e këton, dhe varrosën të ku në varet për bashta, dhe i mundimi matë për ta identifikuar se kush është njëri e për kush është tjetëri. Sot ka akoma njerëz të përgjedhur, ka vajzat të shtukura, akoma. Kështu që, pamërsisht që bëra pikturë, ai gazi tjetër, do të thonë që të thash, përpiqet ishte në sinkron me këtë shpirtin e vuajtur të shqiptarisë. E profesor, gati 40 vite në krimtari, një rrugëtim i ndritur në art, në pikturë sidomos, edhe në grafik, se ju fillimet tuaja, jeni formimin edhe të një grafisti të përkor, e me gjithë ato, profesor, nga të gjithë ciklet piktorik, le të themi, që prej kur nisët edhe kur patët vrullin që të pikturonit e deri më sot, si ka kapërcyer në etapat të ndryshme piktura juaj? Për të shëndruar të piktura, po për të zhvendosur pak nga ekspozita. Së më intereson kjo. Kur litesh, me unë këmë shkuar 70 vjeqë. Më duket vetë sikur jam 20 vjeç. Po kur shoh një shokun tim të klasës, themon kështu që kam plakur dhe unë. Do të plaksh në mënyrë të pakuptueshme. Do të shpirti jo të ri i ri, freskohet. Si më thon, nuk është më ai i shuti, po është ai i urti, fillon të urtësohet dhe ngadalet, e kupton. Por ti nuk e kupton që trupi jot ndryshon me qindra herë, qelizat e tua vdesin, i gjenerohen, e kupton, derisa ti fillon gjithë makineria jote e trupit fillon të dëmtohet rënd, si më thënë. Kështu është dhe piktura. Ti nuk e kupton kur, do se si ka përse, po, ka i moment, ka dhe edhe momentet mia që unë tani në këtë moshë ndaloj, edhe është pikërisht kjo pyetje që më bëre.
Hynë njërë në kompjuter dhe shofë gjithë krimtarin time. Të mos si e kanë filluar dhe si e kanë vazhduar. Ajo që më bë përshtypje është që kam ruajtur një lloj stabiliteti shpirtëror brenda. Do nuk e kam dorëzuar, si më thënë, vetën ashtu. Mund të kem pas rrugica të vockla, edhe për hatë të një klienti që do ta ketë pikturën time, po le të themi do dhe një ndryshim të vogël, por nuk e ka dëmtuar pikturën time, ndërsa e cila është piktura ime institucionale, ajo që është, si më thënë, adheu im, nuk e kam trajtuar. Ajo ka kaluar nga njëra në këtë tjetër, ka ruetur tipare, i ka ruetur tiparet. Ai fjalori që të folësh parë është pasuruar, ai leksiku është pasuruar, e kupton e gjithë ajo gramatika ime është bërë, nuk e di, është bërë më transparente, është bërë më e lehtë, është bërë më pavarësisht nga temat që janë të rënda, po është bërë më e lehtë nga pikpamja e transmetimit, e kupton? Dhe sigurisht ajo nisje ime prej grafisti, e kupton, për ku kontrasti midis të qartave dhe të ertave është i dukshëm, jo vetëm që është edhe në panel, por është edhe në temë me të cilën do të zgjedh atë që the, domethënë unë jam ushqyer me dhimbje njerëzore. Se jo më kotë që në rini, do më kam që në lise, unë lise Hygojnë dhe Dostojevskit. Ata më trondisni mua, e kupton? Më përqenë shumë Balzaku, më përqenë shumë Pasani, më përqenë Qaovi, disja dhe për ata. E kupton? Këta të dy mua më shkullin në, do një si tërmet në shpirtin tim. Dhe si duket, jo sa ta më shqyën mua, po unë kishtë të njëta frekuencë me këta loj personajë, ka dhe personajë tjerë, e kupton? Dhe deng me dalë, filloj shenje, kalon nga një ekspozitë këtë tjetra, nuk them se përmirësohem nga një ekspozitë në tjetër, unë gjithmonë them jam po i njëjti, nuk kam ndryshuar fare, ha? Jam i njëjti, por sigurisht ke tjetër mënyrë të shprehur edhe si pas temës, edhe temat, po të shohë që nga natura morta, që nga molla, ose dhoma hapave të humbura, këto, janë tema që të cilat ka të bëjnë me fatke, ose Noe që bëra, që ka të bëjnë me përmbytjen, ose këta lypsat që bëra. Domthonë, gjërat të cilat tregojnë që me të drejtën që kam një sensibilitet edhe ndaj njeriu të sidomos atë njeriu që vuan. Do të thonë, unë nuk mund ta adoroj dot, thua shon një shoqëri prej 2 milionë veta sa kemi ngelë neve këtu në Shqipëri të këtë njerëz të varfër. Ose adoroj dot këtë njerëz që të vuajë njerëj e patjet aty njeriu. Çfarë është ajo pjesa që jetoi i varfër tash se të jepet nesër? Ato për e lëmë një anë, nuk për mërë në ata. Unë duaj që këta njerët të kënë minimumin e tyre të jetesës, të jetojnë të mamë. Ti je më i sotë, po, ti pasuro, pa të këtë minimumin e jetesës, mos të vuaj. E utonjë, që ti të shofësh fëmi të cilë nuk blenë të libra dhe shkollës, që të shofësh njerët të cilë nuk pojkojnë do të përshkon për spitale private, për bërë skanerët e tjera tjera, unë të bedet me ashme. Edhe ti nuk mund të gëzosh do të si parlamentare, si politika, po pse kush jetë ti? A i të ka zgjedhur ty? Ati që ja ke lënë rrogën në mënyrë më miserabël. E kupton? Ndaj këtyre jam i tërhequr shumë. Unë nuk po them se nuk kam respekt edhe për disa politikanë që janë të ndërgjeshëm për ato. Por kjo është e gjitha ajo që më bëri mua që të isha. Edhe një detaj tjetër. Unë gjithmonë jam shumë kujdesshëm kur ndërtoj ekspozitat e mia që të ruaj pak shpirtin tim. E kupton se shpirti dhe bie, nuk është se unë si jam robot. E kupton ti çfarë është në mjes, mund të kesh nënën në smur, e kupton, dhe ti fillon dhe tronditesh, e kupton? Po marr një ditë të zakonshme, kur shkoj në studio që punoj, e kupton? Edhe mendime televizori mund të t'japi frekuenca të tilla që ti mund të prishë komplet rrjetën e mendimeve tua të asaj dite. Dhe ti duhet të ushqesh, shpirti kërkon të ushqehet. Edhe unë gjithmonë ushqimin e kam bërë duke dëgjuar një muzikë të mirë, duke dëgjuar intervista të mira, duke parë disa filma të mirë që më pëlqejnë shumë, e kupton? Piktor të mirë, e kupton? Me masë, sigurisht ato gjëra. Unë kësaj radhe, le të themi, më nxiti në thonjë se një banalitet. Nuk e them për pejorativ me banalitetin, po një gjë e cila është fare e përditshme. Është një emision, që s'po ja them emrin, nga që juve keni gjithmonë atë konfliktin e asaj, një emision që unë e ka parasisht. Edhe unë pash aty një tuf abelash edhe kainash. Unë pash aty se si babaj sulmonte me fjalë të ashpra djalin, që një nën përjashtonte vajzën e vet se kishte gabuar diku. Se si një djalë shante babën e vetë dhe kishte përjashtuar nga shtëpia. Se si një vajzë i sulej nënën dhe i thoshte ti je një qelbësirë. Dhe unë
Po piktura e të djalin atje që po therët, kur e kam dëgjuar të shprehë, thash po nuk, kjo piktura ime është asgjë përpara kësaj shprehe. Që atë ky është asgjë. Ti thua ti nënës qelbësir, po ti lër çdo gjë pse ty s'ka ç'të duhet më, nuk e di. U them që ai është fundi. Kupton? Ajo më karikon të fort, e kupton. Njeri jam e urreja pa fund, atë që janë zirë dhe pisëllë nga goja, e urreja fund. Mi pa e urreja, urreja të fillon të në trazon të mua, e vëtonë filloja dhe unë bëjshë një kajin një poshtër, që dhe të vrisja kajinin tjetër, e vëtonë. Dhe e kam parë këtë emisionë, janë 60 emisione, e konsiderohë si benzin për makinerin time, e vëtonë. Kam parë të merë me sy, atje. E thash, po mima, vërtet, unë merë me luftën me Sërbëve ndaj Kosovarëve. Vërtet, unë kam një sensibilitet dhe nga luftimet e ndryshme që bëjë në përbota, e tjera, tjera. Po ne pas kemi këtu e derda, ne pas kemi që edhe brënda familjes, edhe për çfarë, për një plëm tokë. Po kjo është kulmi, pra, ta me ndosh të gjithë. Po kjo është e të mërshme. Unë nuk e di se, unë s'kam qenë e pronar. E këtu, mund kem pas qyshime, tjera, tjera. Nuk do me ashtive me to, po ti të luftosh për një copë tokë, për gjysëm barange, ndërkohë që janë shumë mirë, e u tonë të malë kosti vlajnë tatë, të malë kosti motën tatë, po ti e rritëm me ta, ti këtë danja nga i barku me ta, ti gati gati e i binjak, edhe pëse mund të kesh diferenca, e u tonë, e ti thuash në stënde në të mënerë, mua jo më bëri që të thuaj unë jam mirë, e u tonë, se kajine paske në gjithë të qëllisë qëllisë. Dhe ashtu është profesor Kaini, është në çdo qelizë të shoqërisë njerëzore dhe është të mëshme ku çdo ditë, sidomos lajmet e kronikës së Zez, bashkëshoqërojnë për fat të keq ditën tonë, ditën e çdo ditë tjetër. Edhe vitet e gjithçka që mbetet. Profesor, po në aspektin e kohës po them të pashplurosur deri më sot. Në aspektin e komunizmit, ju e cekët pak më herët që jeni, keni pasur edhe ndoshta ndonjë ngacmim, qoftë edhe në pavetdijen tuaj. Po për këto viktima dhe për ata që kanë humbur në atë kohë dhe për ata që ende nuk janë të identifikuar, çfarë po bëhet me drejtsinë? A është kjo në një farë forme edhe një drejtësi për këta personazhe që sot akoma nuk e dim ku janë eshtrat e tyre, kush janë ndërko, vrasit, ata që i kanë kryer këto krime, mund të qëndrojnë të lirë. Unë kam pasur një shok piktor, Alben Thodosin, që në vitet kër ishim neve student, ata e pushkatuan. Unë shkoj që i në tuf flule bëbaj tim këtë varë, edhe të afrëve të mi, Beni nuk ka i varë për bëbën e vetë, kërë i kjetë bashme. Nuk po mërë në farën e fajnë, se kush e kishte. E kishte Koqa Theodosi, apo kishte Enver Hoxha. Po këto ekstreme janë ekstreme. Në fund një jo ti do t'i bërshin një varë. Po ti të morën fishtën e ta hodhën një lumë, të hodhën kockat. Do në që ti sot e ban një nga Homeri në Shqipërisë. E u tanë, këta e njërët të cilat burojnë pikërish nga kjo. Ndjenja prej Kaini që ka njeri unë në vetën e vetë, është tepruar. Kam përshtimi që të prohet edhe të shti. Për në shtukur gjurëmët edhe të prohet. Janë shtukur njështë edhe shtukur në gjurëmët. Ta shi, neve nuk jemi këtu për të asho. Ka një qik lidhje, si me thëmë me këta, që humërën edhe që po gjëndën. Nuk e di që ndodhë, e di pse e gla. Unë sa më shumë shkoj në mosh, a i më shumë të rikëm ke e studi ime. Unë nuk kem a i qoni i ri, cili do më vrapoj për saptuar trojen. Unë ta shi, duhet të rikëthejmë një takë. Dhe nuk shofë shumë gjera rrugës. E këtëm, do më në vërtet i shofë spaku, në shofë të bëbëj qefi që pëndodhin njësa gjera, por nuk jam nga ta që e analizoj shumë tjerë. Ka njerës që mërën me këtë punë. Mirë se po të kutohet njerë, kër unë kam pytur do në për ramën e tjera të e, unë thash që unë e kam pasmik dikur, kam thënë, sot a i rinë kryeministrinë e vetë, unë rinë kryeministrinë time. Se cili bëm punë e vetë. Kështu që unë nuk mund të ndërryja atje ku nuk më takon, dhe themi, sigurisht si qytetarë e vëmënd, që por nuk kam pse të them në të emision që ka të bëj me një tjetë gjërë, me ekspozitën, po ka që edhe mund të prekë, jam i vëmënd që di të ruaj ekuilibrat në vetën time, por gjithë mos syrën e kam drituar ke piktura dhe ke problemet e shqiptarisë. Dhe atje unë jam i qëtë përfundimishtë.
Pjesa tjetër është edhe profesion, politika është profesion, se nuk është edhe aq kollaj për të japësh ti mendim politik. Është një lloj shaue të mërshme, që ty duket sikur ai po të fal ty kali, atje të kamataj, mbas 10 lëvizjesh e kupton. Politika nuk është kështu që bëhet si çunat e lagjes, që më jep ti këtë dhe unë po të jap këtë. E kupton? Ata janë ustallar, ata të tjerë, se kanë vite, kanë qenë perandori, kanë pushtuar toka, kanë pasur sklever, kam pushtuar, kam pushtuar, sigurisht edhe kam përmirësuar jetesën, të qoftë indianëve, qoftë nuk e di, e kupton, po ka qenë kolonizator, edhe janë stacionuar mirë ata, nuk është kollaj të hysh në bisedë ata. Prandaj mua më pëlqen ndonjëherë ajo biseda direkte që bëhet. Do të thonë, ky zotëria ka bërë një krim, po, ky do ta paguaj. Unë jam, se që jam bardhesi, jam dhe këtu bardhesi. Pastaj unë të falë, përfundimisht. E këto alegori të madhe për krimet, po them profesor, e për shpirtrat të humbur, shpirtrat të vdekur do t'i shuan të gogoli, patëm mundësin që të shihnin dhe miqtë tuaj të afër, studentët tuaj dhe një nga arsyet pse ju her pas here preferoni këtë kohë për çeljen e ekspozitës, është edhe riardhja e studentëve tuaj në auditor. Si qenë ato reagimet para, si u ndjet në ditën e inaugurimit, edhe sa emocionuese është që edhe pse ekspozita është kaq shumë trëmbitëse, t'ju gëzojnë reagimet atyre që e panë dhe shiuan nga afër. Shiko, dhe shiko, më pysim se bën nga 8 ori, 9 ori, gjithmonë them që për mbi të tërat, kur edhe datë linje e ime, atyre, duhet vendos një gurë kilometrik, si për them, në 8 orë të fillon shkolla. Edhe publik më i mirë se studentët e mi dhe kolegët e mi, unë nuk kam. Janë dhe njerëz artdashët që kanë në rrugë, rastësisht që të vinë, të shohin dhe fillojnë dhe të njohin. Por këta janë ata pjesa e rëndësishme. Edhe mua më takon që si pedagog që flas me ta gjithë ditën, duhet të kenë një mbështetje që ai thonë profesorin për këtë gjë, domthonë ka pesh fjalë aty, domthonë nuk është një fjalë në ajër, që mund të thotë çdo kush që ka lexuar tre libra, le të themi. Pikturën e bipërvendimit, kuptohen, po vjen një moment ku ti monologun do ta bësh dialog. Edhe unë fillimisht kam vëmendje këta. Studentët? Po, kam studentët. Kësa radhe më do dhe një qudi. Një nga këto plumët që kanë urarë këta, shkoj rekoshet mua. Unë bërë vetë në ditë një ngurimin të nesë një ashtronë spital. Dhe bërë një operacion, si me thënë. Kështu që unë nuk e gëzova më do pas ekspozitën e ditëve të para. Sigurisht ditën e inaugurimit, unë u përpoqja të mbahesha me antibiotikë që isha i fuqishëm atë natë, sepse kisha ftuar edhe njerëz që të vinin, nuk kishte ndonjë që këtu bateria, kishte 300-400 njerëz, nuk e di as ekspozitë nuk shihej më, si më thon, po ftova edhe ambasadorin e Kosovës. Kisha për detyrë që ta informoja që unë kam ndërtuar një ekspozitë, kupton? Se bëj edhe për ta. Ndërkash, në një nga ditët ka ardhë dhe kryeministri Albin Kurti. Kur kam ditën që kam dhe nga spitali. Ka ardhë dhe mua më thanë, i thashë më falë, i thashë kuratori të rëmirë, ojë që shëqërojë, e dhe utonë falenderojë nga në imi që vjenë, a që më të për që koncidon edhe me këtë Europën që zbarkoj këtu, i thashë unë, dhe e thuaj që gazi ka shumë dëshirë të vinë Kosovë, me ekspozitën. Kupton që ta shohin në të jetë ekspozita lëvizse profesor. Këto kanë po duhet të shkojnë në Kosovë. Dikush më tha mua, po kjo nuk është për Kosovë, thonë mua. Përveç Kosovës kjo duhet të shkojnë në Bruksel. I thashë këtë mund ta marrin për sipër kryeministri shqiptar. Unë nuk kam takat të shkoj në Bruksel. Ato se si ka mundësit, as në Hagë nuk shkoj dot. Mirë, po çka ka ndodhur? Kjo vajza që mua më nxiti për të bërë këtë ekspozitë, domon Rodina, më tha, më dërgoj një çik imazhet, se është në Angli. Më dërgoj një imazhet, po, të shumë i dërgova imazhet. Kjo i printon një imazhet dhe ja tregon Thaçit, Veselit, të gjithë atyre që janë atje. Dhe ata më çuan një mesazh mirënjohje. Edhe për mua si gaz, edhe për mua si piktor, edhe për ngjarjen që kisha kapur, e kupton? Dhe edhe filloi të shpëndan në dal nga dal, sepse në fund ishte ajo që më pickoi për këtë gjë. Kështu që jam shumë i kënaqur nga njerëzit. E kupton, është domosdoshmë sigurisht edhe tema ka bërë atë punën e vet që ka një goditje shumë të fuqishme. Edhe këta që angazhuar për shkak të Petrit Mala që është profesor dekan këtu që do jetë ambasador i Shqipërisë në Kosovë, domon mund të involvohet për ta ndërtuar këtë. Domon
fjalë të mira kam marr, po unë gjithmonë e kam qenimin pritur nga publiku. Domthonë publikun më shumë dashur. Po. Domthonë gjithmonë fjalë më të mira. Sa i më shojmë thotë, "Mama nuk u lodhë duke të lavdëruar." Më thotë ti vesh shoqja. Vetëm unë nuk e kërkoj më zorë. Unë nga që i dua pa mas. Edhe mundohem që çdo gjë që kam dhënë te ofal atyre, ata ma kthejn mua. Domthonë m'është kthyer domthonë gjithë ajo dashuri që unë kam hedhur, pavarësisht nga tema e tmerrshme që është thënë këtu. E i parapyqyeri juaj, profesor, unë e thash dhe në fillim, është qenia njerëzore, është njeriu. Njeriu i parë në rrafshe të ndryshme, që lëviz nga një temë në një tjetër, e me gjitha të a ngelet ashtu stoik, i veshur apo i qveshur, por me atë dritën dhe aureolën që ju nuk arroni kur t'ja mbi vendosni. Përgjatë gjithë krimtarisë suaj, ky njeri që vjen në një formë i rregullt, në një formë ish formuar me një lloj transcendence të pako. Sa është brenda jush ky njeri, profesor, edhe sa është pavedia juaj? Mos ndoshta në ciklet tuaja piktorike, me ato feksjet e ndryshme të dritës, jeni dhe ju diku? Të kaloj një grua, keni qenë? Po, kjo është e vërtet, plotësisht. Kjo si punë e Proteo, ai figura mitologjie që ka shumë portret, ka shumë fytyra. Lutem, është i njëjti njeri, por ka shumë fytyra. Edhe unë këtë rast, çdo piktor tjetër, jo. Po flas për veten time. Unë jam si punë e Proteo, që ekspozit pas ekspozite unë çfaq që veten time. Në thelb, gjithë krimtaria ime është autoportreti im. Në thelb. Në qoftë se unë këtu ka bërë një njeri të humbur, një njeri të ashtu, jam unë i humburi. Do unë kam ndjenë në asht. Në qofë se unë bërë ata lypsat, jam unë e i lypsi. E këtën, do më që lutem, që lyp. E tira, tira, si ke dhoma hapave të humur, e pasaj ka qenë apoteozë, sepse isha unë sakrifikoja trupin tim, e këtën, për të shpëtuar shpirtin, e tira, tira. Kështu që kjo thua kjo Konstantin është i vërtet, do më këtu, jo vetëm që unë e firmos, dokumentin, pikturën, e të rëgoj që jam unë, por kjo është e vërtet, sepse edhe po ta shohur, do mën, edhe personajet e mi kanë pak reagimet e mija, kanë gjestet e mija, kanë gjyrat e mija, mënyrën se si unë vishëm, mënyrën se si unë qëndrojmë, mënyrën se si kryfëm, do mën, është e vërtet ajo që thua. Dhe në fund, fare, do mën, e kam thënë vetës tim, e kam thënë, po, kjo është të portretim, kjo jam unë. Dhe kam përshtypje që ti kur e rin këtë, themi pasaj që shkon atje tamam ku duhet si artist. Kur ti krijon profilin tatë, kur ti lezon një libër, e thua, po, kjo është Ismail Kadareja, njithet me njerë, mënyra të shkruarit. Kur ti shef një film, ti thua, kjo është Tatjana Gnasi, e kupton me njerë, mënyra të shkruarit. E kupton, kjo është Fellini, ja kupton gjuhën, e kupton, dhe ti kur arrin të identifikosh veten tënde, atë e ti e njeriu dhe artisti janë një gjë. E më duket si kur hera herës profesor në çdo cikl piktorik, unë përveç kësaj që ju thatë, përveç këtij autoportreti, unë ndjej shumë nga zemra juaj në të lajo tuaja, në të gjitha figurat, përgjatë gjithë këtyre viteve ku ekspozitat na kanë bashkëshoqëruar në Galerinë Fab dhe jo vetëm. Dhe jam shumë e lumtur që tetori është bërë muaj tradit i ekspozitave tuaja. Që të gazi, faleminderit. Poj, unë përpijem gjithmonë të jemi thjesht. Unë dofta mund të kemi një pamje pak shumë të egër, të tjerë, po unë jam shumë i dashur. Jam shumë i mirë, jam shumë social. E kupton, jepem më njëherë tek tjetri, ke halli i tjetrit, e kupton? Dhe kur pikturoj sigurisht që gjithë ajo qenia ime e zjarrt, e dashur nga brenda, sigurisht që përplasen të lajo, e kupton? Prandaj dhe piktura ime është një pikturë që noton midis tonaliteteve të midis të kuqeve, të kafeintave, të hertave, të grive, të bardhave etj etj. Donë tamam si që unë më shtes mirë këmbën në tokë. Po të shofësh ka pak blu në pikturën time, ka pak jeshile në pikturën time. E kupton? Janë më tepër këto ngjyrat që unë të tregova, do unë zgjedh atë pjesë të spektrit, e cila ka të bëjë pastaj me gjakun, ka të bëjë me sakrificën, ka të bëjë me në tokën, e kupton, ka të bëjë me, si më thon, atë që ndodhë ma ta në shpirtit njeriu, atë luftën e që duke nga njere pa dukshme, por reflektohet në gjera të kërndicë të njeriu. Do më thënë, kjo është, si më thënë, një lojë radiografie,
Edhe kjo ndodh, po të shohësh një artist, ti nuk ka nevojë fare të takosh artistin. Ti shikoj një pikturë, e ti thua, e identifikon me njëra, ti e kupton se kush është ai. Domthonë, sepse mund ta shohësh shumë një që Van Gogh nuk i jam fare Leonardo da Vinci. S'ka lidhje fare, përveç aktit të krijimit. Akti i krijimit është njëti gjë. Ndërsa kostumi që ata qepin, janë rroba qepës të ndryshme ata, nuk kanë lidhje me njëri tjetrin, e kupton? Po ti e djen më njëherë që ky është Van Gogh. Sot, edhe fshesargjiu i fundi, nuk e them me përbuzje, i botës, e një Van Gogh. E kupton? Një krijimin e tij. Po, e njeh patjetër, e kupton? Për gjuhën, edhe për propagandën, edhe për ata që e kanë menaxhuar se ai shkreti vdiq me një pikturë, dy piktura të shitura. Tash ai është po të ishte sot ai do ishte nga miliarderët e botës, e kupton? Kështu që ja kjo është historia. Profesor, unë kam kuriozitetin si në çdo fund të intervistave tona, të bisedave shumë të këndshme, t'ju pyes pak, e di që gjithmonë jeni gati për një tjetër cikël piktorik apo nisni punën gjithmonë kur mbaroni një cikël piktorik. Këtë herë keni pasur feksje mendimesh, po them, apo keni krijuar qartë si një kuadrat, apo mbase edhe një feksje mendimi për temën e ekspozitës së radhës, sepse njerëzit kanë kërshërinë. Sigurisht, unë nuk e lë vetën timën boshllëk, si më thënë, sepse kjo është një proces që unë edhe kur hap ekspozitën, sigurisht, kjo është një stacion. Më kupton, nuk e kam mendje më këtu. Këtë unë e quaj të futur në arkivol, në sarkofag, edhe e kam futur në muze. Mu më intereson pjesa vitale, ajo që unë jetoj. Kam disa tema në kokë. Më kupton, ato qoftë që ishi pararendse edhe për të bërë për këtë, po që si bëra. Sepse të ndodh se takimi që bëra me Rudinën, më kupton, mund të ndodhë një klik, edhe ti nga këtu ti spostohesh, më kupton, dhe vazhdon rrugën, më kupton, varet edhe nga përkatia, ti nuk e kupton dot atë momentin. Qas, nuk e kupton dot. Do më të vërtet, i ndërton gjithë pista atje në regullë, dhe ti thua ta shi, po e ndërtoj. Kështu ka ndodhur dikur me Eisenstein, kur do të ndërton dhe filmin karosat, që bëri karosat apo Potjomkin, do të ndërton dhe një film të madh, i kështë dhe në urë dhe Stalinin për revolucionin rus. Një vëndak të tërë me libra shfridzonin bashkë me ato që dhe skenariste në tjera tjera, me libra të tëra, pa fund, projekte, pa fund. Një detaj, gjatë rukës jetën, jetën krengritje në karocatën Potjomkin. Dhe me ata, bën kryevepër, një nga 12 kryevepër dhe botës, një nga 10, kërë nuk e di sa e numri i kryevepërave, po bën një kryevepër. Do mën, hoqi dorë nga gjithë ajo, si me thënë, gjitha e kështjel, e rënd, e madhe, ku do të tërgon dhe shumë gjitha, dhe vetëm një detaj, a i zbuloj komplet gjithë, si me thënë, radiografi, bërje radiografin e ati e revolucionit. Kështu që këse pune nuk i dihet fare. Unë këto ditë duke spostuar pikturat e mia, nxora nga arkivi im disa piktura që kisha bërë dhe kisha lënë temën që quaj Jeta si teatër. Po të hapësh intervistat që kemi bërë bashkë, ndoshta diku e kam thënë këtë që po nis Jeta si teatër e kam praktikuar. E kam praktikuar interesante, ti nuk e ke mendin më atje, sepse ti zhvillon tjetër lloj paneli, ti e flet ndryshe fjalën tash ti, kupton? Nëse ke përshpëritur tash i vërtet, nëse ke bërtitur tash i përshpërit, e kupton ka tjera sensibilitete. Dhe kur i shoh sot janë 56 pikturat, më vaja, të më vjen si të ti ktheu më saj, se unë do ta çoj deri në fund këtë. Një. E dyta pastaj kisha dëshirë të bëja një cikël me vizatime. Bëra unë gjatë periudhës që bëja këto, para se të nisë edhe bërë një 27-28 vizatime të më dhaja, në sepja, edhe dojnë bëjë një ekspozit vetëm ato vizatime. Mi po, hajde njëri merë, hajde tjetëri merë, edhe hajde u bërë, u kokosh në i thejlë. Kështu janë disa pista. Unë nuk e të regoj se që bëj, në kuptim sepse dua të ruaj, si me thënë, fushin nga brënda, jo sepse nuk kam qeftë që a them mikut edhe shumë. Po, po e asash, duke se e thashe themi që ty përse s'ke kuriositet më bërë. Që që unë e ruaj shumë. Kësa radhe nuk është e kam të precizuar. Më përqenë të notoj akoma, dhe e sa ta kap atë tingullit, kap atë karosat apo tjongin timen, për të bërë. Profesor, unë ju falenderoj shumë për këtë intervist, ju falenderoj që gjithmonë gjeni kohë për të ndarë me shikuesit biseda, kaq të këndshme, mesazhe të jashtëzakonshme që vijnë sidomos për qenien, për njeriu sot në këtë kohë kaotike, në këtë kohë luftrash. Ju falenderoj shumë si gazetare, po ju falenderoj shumë edhe si Egla që gjithmonë jeni pafund i dashur
Edhe pafund desha mirës për të zhvilluar intervista, biseda mirësore së bashku për të më dhënë këshilla. Faleminderit që në këtë rrugë profesor keni zgjedhur të jeni jo vetëm profesionist i mirë, artist kaq i vlerë, po dhe njëri i jashtëzakonshëm, ju që më shumë. Tash këtë fjalë që thua më bën të skuqem. Këtë sepse nuk është kollaj të përballosh një fluks dashurie kaq të madhe, respekti që keni ju për mua. Por po them këtë gjë, unë kam po njësoj edhe për juve. Këtë do gjë. Fakti që ju e vini, ngrini kamera, të ndërtoni, si më thënë, në pyetjet, që hyni në bashkëbisedim me mua, që e doni këtë gjë që unë bëj, ju thonë, jeni tamam si ata lajmëtarë, pa juve ne ishim të vdekur, do isha në një cep fabi këtu, asnjë zot do të kishte marrë vesh. Me këtë që bën ti e merr vesh ai që është në Amerikë, le të themi, e kupton? Kështu që është gjë shumë e madhe, puna e kam thënë gjithmonë, edhe nuk rresh, si thoni. Kam një respekt shumë veçantë se ju zëvendësoni edhe atë pjesën e kritikës, që sot nuk është edhe aq e lulëzuar, le të themi. Kupton? Po juve e zëvendësoni dhe e furnizoni dhe nesër pas nesër, kur dikush do të kërkojë të rrëmojë çfarë ndodhi këtu në Shqipëri në ato vite, do hy pa tjetër të shofi dhe intervjistën tuaj dhe intervjistën e kolegëve tuaj. Kështë që ju falenderoj. E me këto fjalë kaq të bukura të profesor Gazmend Lekës, si vjen fundi Odonit të sotëm, shpresoj që bota pas kësaj interviste të marri pak më shumë gjyra, ashtu sikur se ekspozita e profesorit, ashtu sikur se zemra e tij e bardhë.